Mbrëmi i Inspektoratit Komunal i Ferizajt në bashkëpunim me policinë e Kosovës, përkatësisht një sitin kundër trafikimit me qenie njerëzore, ka zhvilluar një aksion të befasishëm në lokale ku ofrohen shërbimet e masazhit, meqenëse dy prej këtyre lokaleve janë mbyllur për shkak të mungesës së dokumentacionit të rregullt dhe shkeljeve të tjera të parapara sipas ligjeve në fuqi. Inspektori Komunal Enver Sopa thotë se mungesa e licencave të punës ka bërë që të mbyllen këto lokale. Njëri lokal është mbyllur në rrugën Zenon Beqa, kurse tjetri në rrugën Rexhep Islimi. Gjatë inspektimit kem vrejtë që gjitha këto subjekte afariste që ka qenë tri realisht nuk kanë posedu kur farë dokumentacione. Po këtë nësë kena po kur qënë. Por realisht ligji e parashetin në të rastet tila i pezullohet puna përkosisht deri sa të kompletohen ato biznese me dokumentacion. Deri sa këto biznese të kompletohen me dokumentacion, se kjo bjen lëmin e shëndetësisë. Lëmin e shëndetësisë, këto biznese realisht duhet pajisim me licencë për Ministrisë Shëndetësisë. Për te sa nuk pajisim me licencë për Ministrisë Shëndetësisë, atëherë nuk do të mujnë me afaru këto. Si pas inspektorve komunal, veç mungesës e dokumenteve të rregullta për punë, ka edhe dyshime për ushtrim të veprimtarive devijante, prandaj janë marrë këto masa dhe do të ketë fuqizim të përpjekjeve për të ndaluar këto dukuri të dëmshme. Qëllimi është aty, realisht, ne kemë, unë thashë që i kena qenë dy ekipet, ka qenë ekipi i policisë që mirët matë punën tjetër, ekipi jonë ka qenë me punë tjera që janë bazë ligjore, edhe që i kemë vrejtë atë. Nuk kem vrejt, jem fillim, po tham jem bizneset reja që janë qelën në komunën to. Nuk kem pas si bizneset e tash, është rasti që kem vrejt të tri bizneset, do të shumë edhe nëse ka bizneset tjera, do të marrëm i masat, konform ligjit të aman që është parashit. Inspektorati Komunal, duke përfshirë inspektorët sanitarë dhe të tregut, kanë mbyllur këto lokale mbrëm, por thonë se do të rifillojnë inspektimet edhe në zonat e tjera. Nga vizitat në këto lokale, një person i gjinisë femrore është ndaluar nga policia e Kosovës për shkak të mosposedimit të dokumenteve të identifikimit. Aksioni do të vijojë edhe në ditët në vijim deri në kthimin e ligjshmërisë së operimit sipas rregullave afariste. Kjo është vendosmëria e të parit të komunës së Ferizajt Agim Aliut, për të cilin aksion komuna e Ferizajt ka falendëruar edhe organet e sigurisë. Një sitin kundër trafikimit me qenie njerëzore dhe inkurajon të gjithë qytetarët që të raportojnë pikat dhe lokale të ndryshme ku mund të kryhen veprimtaritë të tilla. Viante.